Ky është një podcast shndërrimi live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket. Dardan, ti po merresh me cilën përmas të organizimit të festivalit Manifestës? Po në fakt jam duke marrë veç me media, tu jam zyrtar për media i Manifestës. Edhe deri tani si po shkojnë lajmi, se ka prit Kosova mediatikisht ngjarjen e Manifestës, po në të njëjtën kohë edhe Tirana. Në fakt në fillim ka qenë pak sikur surprizë për gjithë njerëzit, për shkak që nuk kanë pas shumë njohuri për Manifestën si bienale. Zakonisht i ndëgjojmë njerëzit duke thënë festival ose ndonjë event kulturor, megjithatë prej që kemi fillu duke qenë sa më shumë prezent në media dhe duke prezentu edhe sqaru se çfarë në fakt është Manifesta, normal që lajmi është duke u prit, për shkak që si një event është njëri prej eventeve më të mëdha që është organizuar ndonjëherë në Prishtinë ose në Kosovë, që gjithashtu prek edhe rajonin. Po ashtu edhe në Tiranë ne kemi veç kemi pas një vizit edhe me disa gazetarë të huaj që kanë vizitu Prishtinën. Një ditë kemi qenë edhe në Tiranë duke u njoftu me vendin, me rajonin, me zhvillimet kulturore, po ashtu edhe me ushqimin edhe gjithçka që ofron vendet tona. Donjeta, a është Tirana, është vërtet, unë diku lexova që Tirana është po themi një satelit i Prishtinës në projektin e madh të Manifestës. Është ajo e përfshirë, pra a janë edhe artistë shqiptarë të Shqipërisë pjesë e Manifestës? Po, do të thotë ka harrova numrin e saktë tash. Vetëm afro pak mikrofon. Po, do të thotë faktikisht Manifesta është angazhuar dhe ka qenë projekti 4 dhe koncepti ka qenë duke e shqyrtu edhe skenën e artit Shqipërisë. Edhe ndërsa ka edhe shumë artistë të cilët janë të marrë pjesë edhe në po mendoj edhe përmes veprave të ndryshme edhe në instalacione artistike edhe në intervenime artistike edhe me punë të reja në Manifesta në Prishtinë do të thotë edhe po ashtu Manifesta është edhe pjesë e një programi rajonal ku përfshihen organizata të ndryshme të rajonit do të thotë të prej Tiranës nga Beogradi, Shkupi dhe si pjesë kësa iniciative do të është marrë edhe me këtë pjesë rajonale dhe bashkëpunime rajonale dhe ndërsa institucionet partnere të Manifestës do të organizojnë ngjarje të ndryshme si program të pribienales do të dhe kanë qenë duke organizu faktikisht të ngjarje të ndryshme gjatë gjithë kësaj kohë. Ky është një podcast shndërrimi live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket.